Në 93 vjetorin e krijimit të forcës detare shqiptare, ministre e mbrojtjes Olta Gjaçka theksoi se kjo forcë, ashtu si gjithë forca e armatosur, ka pësuar transformime që janë përgjigjur kërkesave dhe sfidave të kohës. Sipas Gjaçkës, forca detare shqiptare tashmë është rikonceptuar, ristrukturuar dhe integruar natyrshëm me strukturat e tjera të forcave tona të armatosura, duke u bërë pjesë e sistemit të mbrojtjes së hapësirës detare të NATO-s. Në planet tona afatgjata ne kemi parashikuar zhvillimin dhe rritjen e kapacitetet operacionale të forcës detare dhe modernizimit të saj, por edhe trajnimin e personelit me standardet e aleancës që t'i përgjigjemi jo vetëm kërkesave tona, por edhe atyre të NATO-s. Gjaçka tha se fal profesionalizmit të treguar nga efektivët shqiptar në 24 muajt e operacionit të NATO-s Sea Guardian, misioni do të vazhdoj dhe gjatë vitit 2019. Tashmë u mbushën 2 vjet që nga fillimi i këtij misioni jo të lehtë, dhe prezenca jonë atje është tepër e vlerësuar dhe e kërkuar nga drejtuesit e operacionit. Marinarët tan janë kthyer në heronjë dhe kanë shpëtuar mijëra jetë njerëzish nga mbytja e sigurt në det. Ne jemi të vendosur që të vijojmë dhe vitin që vjen do të jemi sërish prezent në këtë rajon së bashku me aleatët tan. 93 vjetori i krijimit të forcës detare përkon edhe me 100 vjetorin e lindjes së kundëradmiralit më jetgjatë të flotës luftarake detare, Abdi Mati. Në nder të tij, familja botoi albumin me foto dhe fakte historike për figurën e kundëradmiralit dhe të flotës luftarake detare në vitet 1945 deri 1992.